gjë. MB Salon barodari garibëm. Salon baka se kja e vata anduri. Salon baka se kjo gushi padarë modara na me bini. Ma të rahërmat me kënëm garqi të dus jo dëshmani maji. Salon bo është shikba qa e ki me suza davas fila e li. Ajre baroj taj, gari bachaj o shik. Deal Production. O shik shi dani ma, aja valda të khato bët da me rish kën i goj të dili ma ka do bët ba khandaj të me khandi dhe me guftëm ki kam na shava ma e ki gjo me do nisëm ki dhe qashëm na me shavatar me këna nuk i kalam si jo me këna takdira ma e ki gjo me do nisëm ki me binëm gari bira ma ba dili për sun ka da das giriftëm bileta girja na kë arusa këm na shi dhe kanet së veta po këtë ash ki qash më ta baroj hoj andamon meram baroj jo ma da të rabasari balan burdan meram khaja kë arusa. Sa këm khaj o qa gjoni më amonata të me sporëm këshuni go këtë gjoni më o qa ruzemi o më bëdoni kelin khonat me droja bajak në mu si marda ki bacha ca maljot me droja i në omadëm gharibi o vardanëm kvartira azo bana me fama ka senatit gharibira khuni dil me khëri i gjaj da hanat khun me reza khona gishna namo na gufta gjuram shida grisha qëze bëgan me këni bazin bosha me bardori i gjatë të kor me këni na me toni jot me giri i gjatë të davata nesi si gjakona e modernes o gushi arusta jot me këni ne ki i gjanes i gja me rëva fones i gja azobaj fakat modern gjon i gja me fami mardak me shidaj nëmbal ma i gja të katë kadëm jot do varda sharojta sun bozines parto janë të giron këni sharojta azob da se ka fida e ka bud bako tiri su me ki bisor ish raftan ba to bud baro dar vakti kore tel ta kesh khazan me bina oli ja minu të be gab zakira nas me bina ki kati ki tu i dora famon ma da famotar me ga arusë shuka dhe saj gjono me knatar da no mer shajo zangë shta në moha ki me shaka se ki me guftë ma ura za në malo arusët me gaj pa i beqo ragi shava oli ja më khehë mali mo khësh bak shava agën e qiba garibëm garba dil karib në boshëm gjon ma gira khëdova në garda u o shik në boshëm bër asonë shki o qava khëqava a fësha aga ne ma gu**ta mi gharib i shama e ki gjo me do nisëm ki ma gharib me shama e ki gjo me do nisëm ki aj mo dardur me shama e ki gjo me do nisëm ki u harom shume këna o qaj ma in ti zor ki arus ma kelin me këna agar ma na me bëdëm gharib da të me bëdëm gharib i gja ma baroj të oma ku baroj sumit kalenge o tata qshh aba që asabina sharos shna kë baro da zaj bachi da maj kajfina sha o beqora jem rosta mega do kad me kënëm be u rëmaj da se mi qi në mi o dat e kënëm baga më dardi ishkam azo pe gharib isha mi ka fora gufta me donëm ki me sozëm isha o bakhë do kasam ki bijom të khadara na me bini bakhta ma si jo me kënëm khësh bakhti mara me bini rangi sak be o burut me kënëm dar ba dar me shi to u qesa babi jo ki e tu jet pëshemon me shi